Të nderuar teleshikues, përshëndetje drejt për drejt nga emisioni ynë Emocionet e Pasëndeshjes. Jemi direkt nga stadiumi Loro Buriqi, ku sapo lam ambientet e këtij stadiumi pas një fitore të pastër 3-0 të Vllaznisë ndaj Dinamos. Ka qenë një përballje rivalesh, vendi i dytë dhe vendi i tretë janë përballur sot në Loro Buriqi dhe me këtë fitore Vllaznia ndaj Dinamos e vendit të dytë ka bërë që të barazohen me pikë tashmë Dinamo dhe Vllaznia në vend të dytë dhe do të ndaj goleverazhi pikërisht renditjen. Ndërkohë kemi pasur në të njëjtën kohë dhe sfidat e tjera shumë interesante. Janë luajtur në kryeqytet të Partizani, ka qenë në avantazh gjatë gjithkohës, sidomos pjesën e dytë me një lojë mjaft mirë ndaj Egnatiës, ndërkohë në Korçë një barazim në një ndeshje shumë dramatike. Një rivalitet për fundin e tabelës së klasifikimit. Skënderbeu dhe Tirana kanë mbyllur në barazim këtë ndeshje, ndërkohë që Elbasani ka mundur Bylisin duke forcuar pozitat dhe duke vazhduar të ndjek nga pas ekipin e Partizanit. Ka shpresuar sot për një hap fals të Partizanit ndaj Egnatiës, por sërishmi aty kanë qëndruar edhe diferenca Partizani dhe Egnatia. Ndërkohë në Niko Dovana, dursakët teknikut Hodo, në Laç, dursakët teknikut Hodo kanë arritur një fitore fantastike në fundin e takimit me një penalti që i ka dhënë një frymarrje të madhe skuadrës bregdetare. Të gjitha këto do t'i diskutojmë në studion tonë me të ftuarit që kam në panel. Është analisti i sportit Apollon Haxhi. Mirë se erdhe Apollon. Se ndërkohë po kontrollon telefonin, sepse jemi shumë freskët, jemi direkt pas ndeshjes për mos ka ndonjë lajm të ri, ndërkohë që trajnerët vazhdojnë të japin edhe intervistat. Pra një fitore e pastër e Vllaznisë që do ta trajtojmë më pas. Ndërkohë Ardit Mani sërish me mua në këtë ndeshje. Ardit? Mirë se erdhe. Kënaqësi të shikosh stadiumin duke brorit, kishim kohë pa këtë entuziazëm. Por, si që thotë edhe ju, kampionati shqiptar po merr pothuajse formë. Sot ishte një javë dramatike për disa ekipe, por edhe pa kënaqësi luksit, po e them sipas rezultatit për Vllaznin. Ashtu siç thotë edhe ju, Vllaznia Dinamo 3-0, Teuta me Laçin. Kjo është një ndeshje që Teuts i do të kjo fitore, të them drejtën, dhe vjen mirë. Korça dhe Tirana, ashtu siç diskutuam edhe më përpara, një ndeshje shumë e fortë. E luajtur në të dy krahët, por barazimi, më tepër se barazimi, nuk shkoi. Një ndeshje e bukur ishte edhe Partizani me Egnatian, kur minutat e fundit, me aq sa pa në minutat e fundit Egnatia luftoi shumë, por rezultati i buzëqeshi Partizanit, i cili përsëri qëndroi në vendin e 4, aty ku Elbasani edhe pse fitoi me Bollçin, nuk mujti të kap vendin e 4 dhe tu mendote për play-offin. Pothuajse kjo kampionati po fillon e merr formë, të them drejtën, fitoria Vllaznisë me Dinamon, pavarësisht se jena me pikë barabarta, por është rezultati që ne ka mujt 2 ndeshje dhe pastaj vjen edhe goleverazhi. Po të kthejnë në ndeshjes tonë, të them drejtën, Vllaznia luajti shumë mirë, ju përgjigj në çdo aspekt lojës së trajnerit. Të them drejtën, sot një çato të jashtëzakonshëm, por ai që për mua është qershia mitore për Vllaznin është Repaj, një lojtar të cilin sot spikati në ndeshjen me ekipin, asnjë gabim. Pothuajse e gjithë linja e mbrojtjes ishte mirë, pavarësisht në momentin e gabimit në minutat e para të Stojanovicit, por pjesa tjetër, si Krymi, si Çato, si Delio, si Dodaj, të cilit të them drejtën bani një përfaqësim shumë të mirë, po ashtu edhe në pjesën e dytë të zëvendësimit i dhanin maksimumin dhe atë që dhanin në fushën e lojës, atë mënyrë lojet i cili ju përgjigjen komplet mënyrës lojës së trajnerit. Them drejtën për Dinamon, kam disa rezerva, sepse në momentin që po niqim edhe intervistën e Dajs, me drejt ka them që edhe më mungesa që i kam, sepse po të shohim edhe tek formacioni, futi në lojë edhe datëlinën 2005, 2006, kështu që është i detyruar ndoshta me balla disa zëvendësime. Megjithatë, më e rëndësishme se çdo gjë është fitoria Vllaznisë dhe rikthimi tek fitoria, sepse është një motiv më tepër për të sulmu vendin e dytë dhe pse jo edhe mund të sot unë më them me plot gojë që mund të tetojmë edhe vendin e parë.
Atëherë pra ne vijojmë, jemi drejt për drejt e ritheksojmë, jemi më njëherë pas ndeshjes së Vllaznia Dinamo, cili u mbyll 3-0 në Loro Buriqi. Jam në studio me dy miqtë e mi, Apollon Haxhi dhe Ardit Mani, ndërkohë që në pultin e transmetimit e kam kolegët e teknikës Ensar Basha dhe Ferran Gerdani, të cilët do ta përcjellin disa momente nga ndeshja Vllaznia Dinamo, ndërkohë që presim nga çasti në çast kolegun ton Kujtim Dracini, që është duke intervistuar dhe duke regjistruar konferencën e shtypit të trajnerëve Ilir Daja i Dinamos dhe Tomos Berdariç të Vllaznisë, që janë duke dhënë në këto momente pas ndeshjes, ndërkohë që na vinë dhe presim edhe pamjet. Ne kujtojmë edhe një herë rezultatet e ndeshjeve të sotme. Vllaznia Dinamo 3-0, Teuta Laçi 1-0, Skënderbeu Tirana 1-1, Partizani Ignatia 1-0 dhe Elbasani Bylis 1-0. Pas këtyre rezultateve vjen dhe renditja e skuadrave, që vazhdon të jetë në krye Ignatia me 58 pikë. Vendi i dytë e takon përsëri Dinamos, edhe pse u mund sot në Shkodër dhe u barazua me pikë me Vllaznin, ka pikë të barabarta, por golevarazhi duket është më pozitiv dhe Dinamo është e dyta me 55 pikë, aq sa ka edhe Vllaznia e vendit të tretë, ndërkohë që vendi i katërt është përsëri për ekipin e Partizanit, i cili tashmë nuk e lëshon këtë vend pas kësaj fitore që shumë të rëndësishme që realizoi sot në stadiumin Arena Demave përballë ekipit të Ignatiës. Humja e dytë Ardit e Ignatiës në harkun kohor të 2 javë, javën e kaluar e mundi Elbasani, pikërisht rivali i Partizanit, por sot Partizani e mundi përsëri dhe mbajti pozitat e vendit katërt. Duke pa pjesën e dytë, më thënë drejtën, Partizani dhe Ignatiës, kishte momente shumë të mira Ignatia për të fitu, por edhe mënyra e rrështimit në lojë të ekipit Partizanit duke vu autobusin për raportet me një 6-3-1, ku mund të them që mas golit Partizani u mundu dhe çdo moment t'i prishte lojën Ignatiës, por ky është futbolli. Ka disa momente që ndoshta disa tolerime të pjesë parë të Ignatiës ndoshta e bënin që të psote golin, dhe pastaj çdo moment ndoshta edhe fati mrapa, sepse rrai shtyllën disa raste shumë të shpejta të Ignatiës, por përfundimi është 1-0. Megjithatë, Rogozhinësit e mbajnë vendin e parë, rivaliteti për vendin e dytë është shumë i ashpër, do të vendoset në 3 ndeshjet e fundit, ndërkohë që siç thamë, vendi i katërt vazhdon të jetë në dilemë. Partizani me fitoren e sotme mbahet në kuotën e 50 pikëve dhe vetëm 1 pikë pas është në vend të 5 Elbasani, i cili vazhdon të kërcënojë. Ndërkohë, pas Elbasanit nga Teuta e vendit 6 deri në fund ka një mishmash, ka një tension të skuadrave, sepse edhe vetë pikët janë të tilla, kur Teuta është 6 me 38 pikë, 37 ka Skënderbeu, 36 ka Tirana, ndërkohë që Bylis ka 36 dhe 33 Laçi i fundit. Laçi duket më i rrezikuar. Shqipe, po ta shohim edhe po shku në fund të renditjes, po të shohim edhe tek kreu i tabelës, nuk është një diferencë e madhe, janë 3 pikë. Po janë edhe 3 ndeshje ku janë edhe 2 ndeshje. Edhe 2 ndeshje. Pra janë 2 ndeshje që mund të vendosin shumë, mund të bëjnë edhe ndryshime në renditje, por këto 2 ndeshje janë pothuajse edhe përfundin. 2 pikë diferencë Ignatia nuk do të arriti administrojë? Jo 2, 3. 3 pikë. 3 pikë diferencë. Po, 58 ka Ignatia, 55 ka Dinamo dhe Vllaznia. Pse jo edhe Dinamo dhe Vllaznia janë konkurrent për me mund ta përmbyshin. Po patjetër. Ki parasysh gjallë që ka shumë rëndësi, Ignatia luan me ekipet e fundit. Luan me Skënderbeu ndeshën pas harse, pastaj luan me Teutën në Durrës. Janë 2 ndeshje të cilat të 2 ekipet këta të fundit luftojnë shumë më tepër se të parët, që ka dhënë, kjo është praktikë e dhuaritën. Dhe nuk është një çudi e madhe që Ignatia të lanë pikë, domethënë po të lanë ja 3 pikë, po të lanë edhe më tepër. Pra, Vllaznia, nëse arrin Vllaznia të jetë e qartë dhe të fitojnë me Elbasanin, që unë kam shumë dyshim për atë ndeshje. Sa është e zoja me fituar në Elbasan, tu kanë Kerxhani. Dyshim? Kam dyshim, jo dyshim të ndeshja, po kam dyshim të ekipi i Vllaznisë me arrit me fituar në Elbasan. Nuk mund të përgjigjet. Nuk besoj domethënë me këtë
moment që është Elbasani, me këtë, si më thonë, detyrim që du me fitu se zban Elbasani, dhe me Vllaznia nuk e ka detyrim me fitu. Pse? Sepse se ka detyrim, normal. A i ka siguru ka Në po flasim për me xhangatën e parë, se nuk e pas ka detyrim. Nuk që detyrim. Kur nësh me 1-4, nësh me 1 vend parë, me dal vendi parë. Nuk e në rregull, por gjithsesi lidhje me objektivat jam dakord me Arditën. Ti mund pretendosh sepse këto dy neshje nëse na thonë për Egnatin që mund të lajnë pikë, është e barabartë edhe ne mund të lajmë pikë, nuk çdo gjë është e mujtur. Por po të shohim te motivi më thënë për ekipin. Dhe nëse ne i përgjigjen ai lojës si u përgjigjme sot, të them drejtën që për mua nuk shoh në vështirësi të mëdha për me e kapë Egnatin. Të kthehemi tek ndeshja e Vllaznisë, ndërkohë presë disa sekuenca nga takimi Vllaznia Dinamo. Apolloni nisi më mirë Dinamo, duhet ta pranojmë, pati disa 2-3 kërcënime në portën e Jukajt. Duhet pranushi, duhet thonë, na flasim për Vllaznin sepse jemi mbledh për Vllaznin dhe realisht dhe në këtë moment shikojmë golin e parë të realizuar nga Çato. Po ti shikosh të gjitha ndeshjet e tjera, në krahasim me ndeshjen e Vllaznisë, kjo mund të cilësohet ndeshja që nuk mund të shihej. Pse? Ishte një e përsia Vllaznisë, një llogari, domethënë shkoi 2-0, shkoi 3-0, pra ndeshjet tjera ishin shumë më interesante se sa kjo ndeshje. Pastaj Vllaznia dominoi, kjo është fakt. Me përjashtimet e minutave të para, ne ishim shumë më dominant. Ndoshta, siç e theksoi edhe Arditi edhe para dhe sipas intervistës Vadaja, pat mungesat e veta, ekipi nuk ishte ashtu i strukturuar si ndeshjet tjera, nuk e kuptoi edhe motivi, më duk sikur. Megjithatë, duhet pranuar që na dominuam këtë ndeshje. Dhe në këtë sens pra, unë do thoya që ishte ndeshja që më pak mundësi se ndeshjet tjera, më pak interesante se ndeshjet tjera. Dhe kishte një gjë. Pam golin e Çatos, tash po shikojmë golin e Kevin Dodajt, të shumë i zuar, i shpejt, pozicional, pra një nuhatës i mirë në kapjen e këtij topi. Duke i lënë sepse normal gjithmonë duke u nisur nga koncepti, domethënë nga motivet e skuadrave. Ishte ndeshja më me pak motiv, vendi i dytë ose vendi i tretë, ne intereson dakord. Ndeshjet tjera ishin me ra për kategoritë apo me dal në katërshe. Pra ka shumë më tepër diferencë motivimi atyre se sa ky motivim i tyre dy ekipeve. Jo, më thënë çdo ndeshje ka motivin e vet. Dakord. Tjera të bindun, sepse në këtë ndeshje secila prej ekipeve, për shembull Dinamoja po të fitote sot, domthonë mete e sigurt në vendin e dytë dhe sigurote. Jo mund t'i afrote Egnatit vend parë. Aq më tepër që po shkote pikë për pikë me Egnatin me rezultatin që ishte te Partizani. Pra, nuk është pa motiv. Aq më tepër që edhe Vllaznia sot me këtë ka një valle, jo vetëm për vendin e dytë, por edhe për vendin e parë. Po e kam fjalën në timin e 4-shë, janë siguruar, me këta treja kanë siguruar 4-shë dhe ka më pak Partizani me Elbasani është problemi më i madh edhe kur vjen prekaturia. Ndryshon motivet. Pam dy golat e parë të shënuar fillimisht nga Çato me pas një gol i zuar i Kevin Dodajt, tashmë është penalltia e marrë nga Vllaznia dhe e akorduar në favor, po shikoni është Sala i cili ishte apo Gruda. Gruda që depërton dhe fiton këtë penallti që është saktë sipas jush? Derisa ka dhënë edhe vari është saktë. VAR nuk ka pas sepse ka dhënë direkt. Po s'ka pas VAR? Jo, nuk ka ndërhyj vari. S'ka ndërhyj vari. Jo. Megjithatë, penalltia është dhënë dhe rikthej tek goli dhe tek penalltia në fund Bekim Balaj. Që është shumë gjatë. Edhe pse një penallti të fundit e pati humbur pikërisht përballë Elbasanit me sa duket, është humbja e fundit që ka humbur një penallti pas shumë ndeshjes. Por rëndësishme është që vjen tek goli pas afro 2 muajsh. I jep një shtyrë small në kuptimin psikologjik. Balit. Për neshjen tjetër ekipi shkon më i motivuar. Shumë më qetë. Dhe shpresoj shumë sepse po ta shohim ekipin që në minutat e para, pavarësisht se rastet e pastra deri në minutën 20 i pati Dinamoja, unë pash Vllaznin një ekip shumë të motivuar, kërkues në topin e parë, duke e prit ekipin kundërshtar në blok të mesëm, por duke shfrytzuar shumë mirë tranzicionin, sepse në dy raste, si në golin e parë, si në golin e dytë, por edhe tek penalltia, ne shfrytzuam me tranzicionin duke fituar topin në mesin e fushës. Atëherë po të futemi tek golat, ekzekutimi i Doc gjetja kohës tipike e një sulmuesit. Dhe qetësia shumë e mirë, por këtu duhet më vlerësu sot përveç reportit sulmit, të cilët të dy lojtarët e krave banin maksimumin, du me vlerësu shumë edhe reportin e mesit fushës,
si Krymi, si Qato, si Delio, të cilët në çdo moment në të dy fazat, si në fazën sulmuese duke ndihmu sulmin, po ashtu edhe në fazën mbrojtëse, duke u kthy shumë shpejt dhe duke tentu, duke mbyll zonat. Por për mu, lojtari më i mirë për mu, domethënë që gjetja në këto dy ndeshje është Repaj, i cili në asnjë moment nuk ka më të voglin gabim. Dhe për mu është një gjetje për vllaznin dhe shpresoj që të vazhdojnë kështu sepse është reporti ku ne kena pas pikat më të dobta. Apollon, në përgjithësi edhe tifozëria ju përgjigj, kishte një numër të konsiderueshëm. Kishin ardhur edhe e kuptojnë edhe sepse është fundit është edhe duhet edhe ndihma shumë e tifozërisë. Aq më tepër që ekipi tashmë ka siguruar dhe katërshin, mirë po pretendohet me dal vend dytë, pse mos të kapet edhe i pari, po siç tham, pra ju përgjigj tifozëria dhe kjo është një gjë shumë pozitive, aq më tepër që kampionati po vjen drejt fundit. Pra tregon që ka filluar me shpërthy masa e tifozëve tashmë dhe presim që edhe ndeshjen e fundit kur ta kenë aty në Shkodër me Laçin, ketë një sasi të madhe tifozash, sepse ndeshja ka shumë rëndësi për renditjen. Kur vjen ndeshja e fundit, kena ndeshjen me Elbasan, pastaj kena me Laçin, ajo ka shumë rëndësi për renditjen. Që të dalim on vend parë, on sepse janë të tri shanset, por me shumë se gjithçka mund të ketë tetë rëndësi për Laçin se vjen në grafa të fundit. Motivimi i ekipit Shqipina shumë më i madh se kjo humje sot me Teutën i ka dhënë një goditje të fortë dhe këto 2 javë do të jenë për jetë vdekje apo jo Laçi e ka marrë goditjen qysh me Elbasanin me Korçën. Me Korçën. Qysh aty domethënë që unë them që Laçin e shef premisja zakonshme për me rënë në kategoria. Dhe shpresoj shumë që edhe Ballshi ti bashkanjitet Laçit dhe të jenë konkurrent fort mes njëri tjetrit që më ra. Janë dy ekipe që them drejtën pavarësisht se Ballshi ka ekip shumë të mirë, por edhe Laçi lla disa momente me italianin me trajnerin italian, por lyti blloki lyti, por apo mendoni edhe ju që Laçi dhe Ballshi mund të jenë 2 skuadra favorite për të zbritur? Ekipi më i rrezikuar në momentin është Laçi. Kurse ma probabel, sepse ndeshja fundit është Skorça me Ballshin në Korçë. Ma probabel është Ballshi, ka dhe ndeshje tjetër me Partizanin në Ballsh. Pra me të di ka 2 ndeshje shumë vështira Ballshi, se Partizani lufton për vete sepse është drejt mos me tin 4. Pra nuk ka hapësirë për nuk ka shumë hapësirë. Po themi për marrëveshje për nuk ka arsye marrëveshje. Pavarësisht se janë ky kampionat nuk po lejon marrëveshje për mendimin tim. Sidomos kja 4 shjat që nuk është e koncentruar. Kanë ardhur në të mënyrë çiftet e javës të fundit që nuk lejojnë asnjë. E ka baket se nuk është 4 shjat e kontrolluar. Pra është Elbasani që e ka batan këtë stys. Se ka lënë Partizani loja stan me 1-4. Fundi pastaj kush bjen, pra këta dyja kanë likuar jashtë masit. Pra është e vërtetë me ka kompromisin. Është e vërtetë. Por unë të thosh ai gjasi, ndeshja fundit është Partizani në Tiranë me Elbasanin. Pra, si do të shkojnë puna, ata dy të përcaktojnë edhe sikur të humbin Partizani dhe sikur të fitojnë Elbasani, 2 pikë para, ndeshja direkte Partizani mund ta marrin pra. Pra, ndeshja fundit tashmë pas këtyre 2 ndeshjeve, që kanë me 2 ndeshje fundit, ndeshja kryesore me dal 4 është Partizani me Elbasanin në Tiranë. Unë them edhe diçka tjetër që vllaznia e ka të detyrueshme që të vazhdojnë këtë angazhim sepse ka edhe kupën përpara. Shpresoj. Dhe ndeshja e sotshme është ndeshje motivit që të ecin në mënyrë të barabartë edhe për kupën, pra të synojnë edhe për kupën, por kështu që ka kampionati, pse jo edhe kampionatin. Ka të mundshme. Mirë, bëjmë dje që jemi drejt për drejt në RTS Shkodra, në emisionin tonë Emocionet e pasndeshjes, po transmetohet direkt ky emision siç u transmetua drejt për drejt edhe sfida shumë rëndësishme Vllaznia Dinamo u transmetua në mënyrë ekskluzive në valët e RTS Shkodrës, pra ishte një arritje, një vlerësim që televizioni shqiptar në 5 ndeshje që ishin drejt për drejt, kanali i RTS Shkodrës ju besua këtij kanali ndeshja Vllaznia dhe Dinamo. Ndërkohë bëjmë dje që jemi drejt për drejt në radio, pikërisht aty ku është kolegu ynë Agim Drinazi në pultin e transmetimit të Radio Shkodrës, ku po transmeton emisionin ton Emocionet e pasndeshjes. Apollon, Arditi e hapi dhe unë isha gati ta bëja këtë pyetje, pavarësisht se Arditi i parapriu për ndeshjen e kupës Dinamo Vllaznia, ndeshja kthimit gjysmë finale. Kjo fitore, po themi e lehtë e Vllaznisë, pavarësisht se Vllaznia e meritoi dhe dominoi.
sa ndikon në atmosferën e ndeshjes së kthimit kur kemi një 0-0 në Loro Buriçi dhe në Elbasan Arena do të nisë gjithçka nga para. Ndikon shumë në aspektin psikologjik. Pavarësisht se Dinamo nuk ishte në atë nivelin e duhur, siç thamë, kishte edhe mungesa, por kur një ekip tjetër disa javë përpara ose disa ditë para arrin të fitojë 3-0 detyrimisht rritet shumë ana psikologjike e ekipit që ka fituar dhe pavarësisht se ekipi tjetër thash ka pas mungesa, unë do thosha që ndikon këtë aspekt. Kurse për sa i përket Dinamos, e cila nuk ishte Dinamo si më mirë, duhet pranu, nuk ishte Dinamo më mirë sot, ajo pastaj problemi i kupës është sepse Dinamo synon kupën, normalisht, ashtu si edhe Vllaznia synon kupën, sepse kampionati pak a shumë e ka marrë një rrugë që të tana synojnë, por unë do thosha që kualiteti që ka Ignatia, ndoshta për 2 takimet e fundit mund të jetë ekipi vendimtar që mund të marrin kampionatin, që shpresat janë, na thojmë me probabilitet, tu kanë shumë edhe objektiv. Duke e lënë, duke halltejt tipon që i bajmë, duket ekipi ma për momentin, pavarësisht se ndeshjet e fundit ka që du, kurse për kup, kja ndeshja vendimtare, pra Vllaznia Dinamo, sepse këto dy ekipe do të sulmohet kupa nga këto dy ekipe. Do thomun. Pra ka shumë rëndësi të madhe ndeshja për kupë. Kampionati, thash, është më tepër shkon nga Ignatia. Kështu është mendimi jam. Megjithatë, kupa ka rëndësinë e saj dhe Vllaznia ka vite që edhe ka dalë triumfatore për publiku, tifozëria. E dëshirojmë shumë vazhdon ta anashkaloj kupën, edhe pse është një arritje shumë pozitive. Luhet në Kupat e Europës, të fitosh kupën e Shqipërisë është një arritje, por duke qenë se ka kaq shumë vite pauzë pa fituar kampionati, tifozëria shkodrane i duket sikur nuk janë mbush mendjen Kupa e Shqipërisë, kërkon kampionatin dhe ka të drejtë. Për klubin ka shumë rëndësi kupa, sepse edhe dy fishu nuk është më 50 milion, është 100 milion fitimi i kupës. E ka dy fishu federata. Përpos problemi që hinë kupa, ke edhe 100 milion që vjen, pra nga financiare. Pa një motiv më tepër që për t'i dhënë maksimumin. Kurse për kampionatin është 100 milion merr ekipi i parë, kush del i parë në klasifikim, dhe kush merr kampionatin pastaj merr 100 milion gjithë ose 200 milion, duket 200 milion kush merr kampionatin. 100 milion është kush merr ekipi i parë tash. Kupa bë 100 milion, janë dy fishu tana. Atë kupa. Shikoj, kur fillon si kampionati, ashtu edhe konkurimin për kupë, secili nga ekipet ka atë dëshirën e vet ose mundësitë e veta për me pa. Përderisa kena arrit deri këtë moment ku Vllaznia pretendon në të dy krah, mundësitë janë, ekipi është pothuajse në gjendjen optimale, pavarësisht sepse ndeshjet sa vijnë edhe japin problematikat e veta, por unë them që atë pjesën e dëmtimeve, pjesën e lodhjes, unë them se e kena kalu. Nuk është më Vllaznia ajo e mungesave për dëmtime. 2 ndeshje ka kampionati, por edhe kupa pothuajse është e dera finale. Janë edhe 2 Final Four. Edhe Final Four. Gjithsesi 4 ndeshje janë total, por gjithsesi 2 janë të kampionatit. Do llogarit edhe finalen e kupës. 5 atëherë. Janë 6 më thënë. Jo, unë them që po t'i bëjmë një rezume të gjithë kampionatit, unë them që është një kampionat paktën deri në momentin i arritun shumë mirë për klubin. Aq më tepër për stafin drejtues edhe për lojtarët. Shumë mirë si mirë. Dhe përderisa jena në këto momente dhe pretendojmë edhe për kampionat edhe për kupë, them që është një benefit shumë i mirë edhe për klubin që pse jo mos luftojnë në të dy krahat. Si nga ana financiare, që pse është shumë e domosdoshme, por pse jo Vllaznia pret ka disa vite që edhe kampionatin e pret. Dhe pse jo, mos luftohet. Më tha mirë Apoloni, duke saksuar edhe ndeshjet që janë e vazhdimsi, janë edhe 6 ndeshje, 2 janë në mbylljen e kampionatit, faza 4, 2 janë për fazën finale dhe 2 të tjera janë edhe për Kupën e Shqipërisë, se ndeshja kthimit të gjysmëfinale, gjithnjë nëse Vllaznia shkon në finale, kemi 6 ndeshje për Vllaznin, që do të thotë që do të jemi edhe 6 herë në këtë studio në emisionin Emocionet e pas ndeshjes për këtë sezon sportiv futbollistik 2024-2025, që pas mbarimit të ndeshjes së fundit që është finala e kupës, duke shpresuar se do të jetë Vllaznia në finale, do të mbyllet për momentin në sezonin veror ky emision, ndërkohë që vazhdon emisioni Studio Sport si dhe histori sportive. Por të flasim pak ndërkohë që presim që kolegu ynë Kujtim Dracini është
duke përgatitur edhe intervistat që kanë dhënë trajnerët e pasëndeshjes, pikërisht e Berdariqës dhe Ilirdaj e Dinamos, të flasim pak për një moment, më themi, pozitiv për elementin e ri. Vllaznia gjatë këtij sezoni ka promovuar futbollist shumë cilësor, dhe jo vetëm në formacion, por ka pasur lëvizje edhe në ekipin e Akademisë Vllaznies, që ka pasur ftesa, trajnime, testime në skuadrat e huaja, dhe njëri prej tyre është edhe së fundmi Erik Lulaj, një talent i futbollit shkodran i Akademisë Vllaznia U16, që ka qenë pjesë e klubit spanjoll në një trajnim disa ditor. Diçka krejt, më themi, veçantë dhe shumë pozitive. Krenohet Vllaznia me këtë thirrje të klubit spanjoll, po me të drejtë edhe klubi i futbollit Shpresa krenohet me këtë futbollist që ka shkuar në testimin në Spanjë, sepse për 3 vite është trajnuar tek klubi Shpresa, që drejtohet pikërisht nga Ardit Mani, që është edhe administratori dhe drejtuesi i futboll klub Shpresa në Shkodër. Një akademi që krahas të tjerëve, Ardit i fundit është edhe Erik Lulaj, që Thënë drejtën, ju ka bërë krenar. Ju dhe Vllaznin. Po tjetër edhe Vllaznin, sepse janë gjithë trajnerët që janë marrë me Erikun te Vllaznia, sepse është edhe puna tyne, por është kënaqësi edhe për ekipet tona, sepse është një element që ka dalë nga akademia jonë, dhe me të drejtë duhet krenohemi, por falë edhe për kushtimit të tij dhe për kushtimit familjar dhe mundësive të tija. Jam shumë i kënaqur që ka shku për testim. Çdo gjë e mirë, unë më ram kam fol me Erikun, shpresoj të ecin marë, sepse është pak e vështirë, domethënë kjo pjesa ku lojtarët e ri ballafaqohen me ekipet e huaja. Normalisht që sistemi i stërvitjes, terrenet që bëjnë ndryshime shumë të mëdha, por tham që Eriku i ka dalë shumë mirë në pa, dhe shpresoj shumë që në thirrjen e dytë të ketë mundësi dhe të japin maksimumin, dhe pse jo edhe të nënshkruhet ndoshta edhe në një kontratë. Kjo është e mirë për Erikun, e mirë për Vllaznin, po pse jo edhe e mirë edhe për gjitha akademitë private cilët janë në Shkodër, sepse të gjitha akademitë dashje po dashje punojnë për ekipin e Vllaznis, dhe pse jo këto lojtarë mos spikasin dhe të dalin përpara, dhe të kenë shumë lojtarë nga akademia që nesër mas nesër të losin tek ekipi i parë. Mendoj që ka ditë e stërvitjes ka ecë shumë mirë. Sipas Erikut paraqitja ishte shumë e mirë, pavarësisht dhanave që Erikut teknike që ka, por shpresojmë shumë shpejt që të kemi një lajm të mirë. I uroj me gjithë zemër, i uroj Erikut, sepse e meriton. Është një djalë i përkushtuar dhe djalë që ka dëshirë sportin, ka dëshirë futbollin, pse jo t'i hapen rrugë, sepse siç e thash edhe më përpara, meriton që të ecin përpara. Djalë punëtor, një djalë me shumë dhëna të mira. Duke falendëruar edhe trajnerët, siç thash edhe më përpara, edhe trajnerët e ekipeve të Vllaznis që kanë punuar me të, sepse normalisht janë edhe mundësitë që trajnerët i kanë dhënë edhe Erikut për me paraqit mundësitë e tij dhe cilësitë e tij, si teknike ashtu edhe fizike. Është gjë e mirë që elementi i ri është që të ecin përpara. Nëse po shoh këtu gjatë këtij shoh që gjysmëfinalet bëhen me 23 prill, kurse finalja kupës me 1 maj. Pra shi çfarë janë shumë shpejt neshët, sepse po zhvillohet kampionati U17 dhe federata do më mbyll sa më parë. Edhe Final Four besoj që mahet fill në maj. Me 12 maj. Me 12 maj fillon, e? A do të pas ka një kohë midis 1 majit dhe 12 majit. Pas ka një, se thash mos bëhen edhe më shpejt, që krijon ndoshta probleme në ekipet. Pra finale është me 1 maj, kampionati marron i takon me java fundit të prillit. Po me 12 maj është finalja Final Fourit, mos u gabosh. Finalja Final Four, pra ka lënë fill, janë 2 ndeshje të Final Fourit. Mërëna javë, mërëna maj. Është ka kanë tëra ndeshje shpejt, pra duhet, pra sa rëndësi ka kualiteti dhe gjendja fizike e ekipit këtë moment. Po patjetër. Ka rëndësinë themelore, një të vendoset sezoni. Pra tan ekipet ashtu si puna një atletit i cili gjen momentin e duhur me shku në Olimpiadë, se që gjet momentin i duhur me kanë fizikisht, një ashtu dhe ekipet duhet luftoj, kanë përshtypjen që duhet jetë bënë një punë e mirë nga trajneri që më arrit gjendja fizike më ardh këtë moment e lojtarëve.
është pika finale i kjo luhet tanë sezoni. Brenda këtyre 3 javëve luhet tanë sezoni. Shumë fort. Një situatë e nxehur. Shumë e Po ngjeshur. janë shumë afër. Normalisht që edhe trajnerët edhe stafi duhet të llogarisin mirë që të kenë edhe minutazhin e duhur, pra mos kalohet me Edhe ngarkesë. stol duhet e pas. Po patjetër. Sot në fakt u tregu shumë mirë sepse zakonisht Vllaznia në mas minutës 68-70 ka filluar zëvendësimet, sot i filloi më herët, normalisht që për me rifresku edhe ekipin, sepse janë neshjet shumë shpejt, më duket Otmërkura Universitetin është neshja e kupës me Dinamon dhe fill i takon të Dilen. Me 23 ishte neshja kupës, sa i takon? Po 21 tamam të Mërkura Universitetin. Ja këtë për të Mërkurën tjetër, Sejna sot. Ja këtë Mërkurën tjetër. Mërkurën tjetër, po. Mërkurën tjetër. Pra një javë pushim, kampionat. Vetëm kampionat, po. Mandej kena kupë dhe kampionat. Po. Shumë e ngjeshur. Pra është shumë e ngjeshur. Mandej prap 1 maj. Mandej veç vjen fare shumë e ngjeshur. Kjo me 1 maj duket e gjetur kjo datë. Ditë përdorsh. Federata ja se ka lidhje me 1 maj, kam përshtypur por Juhet në kryeqytet në stadiumin kombëtar dhe i takon 1 maj, i takon ditë 23. 1 maj i takon 1 maj. Ja, i takon ditë diel. Ditë diel. Dhe shpresojmë që Vllaznia ta çojë trofeun. Si ta që t'jetë. 23 ishte kupa, mas 7 ditë 30 i takon 1 maj i takon e ajte. Nuk i takon ditë diel. Kështu që i takon shpresoj që ndërkohë që jemi në pritje për të transmetuar edhe konferencën e shtypit, regjia ka foto dhe pamje pikisht të talentit shkodrani Erik Lulaj që u testua në Spaj, që janë pikisht nga klubi Shpresa që drejton kolegu ynë Ardit Mani, ja kemi përbërsh Arditit t'ja përcjellim edhe këto sekuenta nëse regjia i ka gati, do të ishte me interes që janë momentet kur Lulaj ka qenë pjesë e ekipit Shpresa. Jo, me sa kam informacion, Eriku ka shku më sinithirës që është bërë për shumë element që është marrë në vende tjera. Kuadrin i bashkëpunimit, apo ka shku si personi veçantë? Jo, nuk e di se si është gjetë bashkëpunimi, por gjithsesi pjesa që ka shku atje është favor për lojtarin, sepse sot paraqitjet përveç elementeve të tjera, normalisht që lojtarëve tonë 3 i bën përshtypje jo vetëm pjesa servitore, por ambienti, sepse i kushtojnë shumë vëmendje dhe marketingu tash më tepër. Por pse jo edhe mënyra e trajnimit ku shumë trajnerë përfshihen tek elementet e re, duke tentuar për me u aktivizu. Shumë pozitiv. Sa ka ndikuar Ardit tek grupi i skuadrës tuaj tek Akademia Shpresa? Rasti i fundit i Lurit, është një shembull, është një motiv. Është një shembull i mirë për gjithë lojtarët që janë tek jo vetëm tek Akademia jonë, tek ekipet tona, sepse është shembull për të marrë pasi Eriku në momentet kur ishte tek ekipi Shpresa ka qenë një pjesë shumë e mirë e lojtarësh, ku një pjesë e tyre janë sot aderojnë tek Vllaznia, ku Zvekos Shurbani që janë aty, tash nuk më falin sepse nuk vinë edhe emrat, sepse ka shumë lojtarë që aderojnë tek Vllaznia nga ekipi Shpresa. I ka dhënë stimul. I ka dhënë stimul edhe të them të drejtën edhe fëmijët tjerë që janë tek akademia mezi domthon është një shpresë, domthon është një motiv i mirë për gjithë lojtarët. Shumë pozitiv. Unë i uroj shumë Erikut, ashtu siç ja kam thënë edhe vetë në telefon, sepse e meriton. Përveç djalë që është djalë sportiv, është djalë sportist, ka me dëshirë, duhet të falenderoj edhe familjen, sepse të them të drejtën janë familje sportist dhe i kanë qëndruar afër shumë. Dhe kjo është favor për një sportist kur familja i qëndron afër. Shumë. Sepse është një shtys. Do të jetë djalë i edukuar me familje. Është djalë artist, një nxënës shumë i mirë. Bravo. Dhe aq më tepër është edhe sportist shumë i mirë. Bravo. Kjo është më pozitive. Nga sa mësuam është edhe familje sportive, thatë është edhe nipi i presidentit e Federatës Shqiptare të Gjimnastikës, Leonard Lulaj, që e përshëndesim që patjetër ka kontributin familja dhe në këtë aspekt. Djali i Gentit, Megjithatë, tashmë është momenti që të ndjekim konferencën e shtypit që kolegu ynë Kutim Dracini ka përgatitur pikërisht pas ndeshjes Vllaznia Dinamo, të ndjekim trajnerët. Coach, win 3-0. How happy are you about the answer of the team that you got in this match?
First of all, congratulations to all. Pikësparë from du our miru team. gjithë. Really, it was a proper game Ishte një ndeshje që e lutëm mjaft mirë nga ekipi. because we prepared this match really maximum. kena përgatitur këtë good, ndeshjen maksimum. And this is a point, what I like very much. Edhe kjo ishte një pikë që më pëlqej sot, That you have, a fully week time që kishim një kohë të plot për to prepare the team për me përgatitë for ekipin. those challenge, mentally, Ekipi psikologjikisht ishte physically, mirë, po ashtu nga ana fizike, tactically. po siç e po atë edhe taktikisht ishte mjaft We mirë. fully deserved. Edhe një fitore the mos hard e match today. meritume sot. Team that took the we didn't see that Bosnia at some matches before that Bosnia was so eager with it was tactically how we was like that offensive in I first mean, half. the season is long. The season is very long, and Sezoni ishte i gjatë, and we had a lot of matches. siç dini kena pas shumë ndeshje. Definitely, is that what we have to understand? Definitivisht është ajo që duhet për me That kuptu. that every single game is a new challenge. Çdo And, ndeshje është një and, sfidë e re. last match, we checked off Siç e dimi e in mbyllëm a shumë kind shpejt. of way to say, Ndeshjen me Bilisin, happens. dim që mund ndodhin. But for our targets, what we have, Por për objektivat që kena, it's not good, nuk to është have mirë. those results. Që të kena ato And rezultate. that's why I'm proud, that Prandaj jam i this week lumtur. we had a good plan, Këtë javë kishim një coaching plan staff, mirë bashkë me stafin, players, ashtu also the board. edhe lojtarët, bordin na mbështeti, We had good talks, kishim diskutime të mira, and we implement our targets edhe pretty good, our objective. implementum në lojë atë çka kena diskutu. Shënojnë Qato, Dodaj dhe Chato Doda and Beckham scored. How happy are you about that these three players start scoring now? Yeah, we know that we are able to score, and one time it's the situation that we Dim që score kena again. mundësi me shënu edhe But if you had these results in the past nëse without win, kishim ta rezultatin kaluar pa everybody fitore, is saying that everything is bad, çdo kush mund That's të why, thotë që çdo that's gjë why mund you have to të be ishte e keqe. honest with yourself, Prandaj duhet jena sa më me to find the kam right conclusions, e gjaj konkluzonet e sakta. and to understand where are really our abilities, Kuptojmë ku I kena cilësitë tona. and then to give the players the trust what they Ti need, ti japim lojtarëve besimin, and they give it back. edhe ato të na japin më në mënyrën e lojës. Trajneri Daja tha që Vllaznia mori fitoren e parë sot ndaj nesh. Keni Daya said një that përgjigje? today Bosnia took the first win against them. What do you want to answer to him? Yeah, I told him after the match. Fola me te mos neshjes. I went to him and to say thanks for collaboration, on Faleminderit the për line. bashkëpunimin. And I said to him, one time we have also to I win, thoshte edhe ne një herë duhet për me fitu. because it's all-time close matches against Dim them. që gjithmonë because kundër tyre it's ishin ndeshje it's të a afërta. very good coach, a good team. Dim që është një trajner I you mirë, know, një ekip I and, mirë. yeah, hopefully we can continue like Edhe this. shpresojmë që të vazhdojmë me këto paraqitje. Two other finals for the second place. Yeah, absolutely. The good thing is that we have now the point that Tani we jena në pikën believe që that we can win besojmë që mund really, fitojmë. really tough matches, Edhe mund challenges fitojmë like ndeshje today. mjaft forta si And që this sotme. give us the power for the Që ne next jep, games. Shtysim për ndeshjet e rrallës. Sa të arritshëm profesor shikoni vendin e dytë tashmë kujtoj. Do you think that the second place is reachable and Dinamo has maybe has match with two teams that are going out, Yeah. Laçi and Tirana, and we have Elbasani and Laçi. Yeah. What do you think? Do you think that we can get the second place? I mean, when you win both matches, we go Qose for fitojmë të dy the, ndeshjet, for the top places, shkojmë për vendet sa më të and larta, this should be our target. edhe këtë do të jetë objektivi jonë. Faleminderit profesor Urime. Drejtor Osmani, një fitore e rëndësishme sot përballë me rivali direkt si Dinamo, si ndiheni? Shiko, normalisht është gjë e mirë kur arrin të fitoj skuadra, ka shumë gjëra të mira. Normalisht siç është edhe humbja që ka gjerarësia, po mendoj që kemi arritur një nga objektivat që është vënë që në fillim, siç ka qenë pjesëmarrja që ne të jemi në Final Four. Kjo është më e rëndësishme. Por kam dalë këtu sepse siç e dini ju, unë respektoj çdo njeri. Dhe normalisht kam respektuar edhe mediat në Shkodër, pa përjashtim kushdo që më ka marrë në telefon, por nuk më pëlqen që të puna që unë bëj, unë nuk në momentin që jam vendosur drejtor nuk kam qef as t'jap intervista, as dal para televizioneve. Puna ime tregon gjithçka. Në momentin që unë s'bëj mirë, unë di ta marr çantën dhe nuk. Jam sot tu para jush, sepse fola dhe pak me zotrin Qinari, kishte bërë një shkrim të Panorama, gjë të cilin nuk më pëlqevi dhe më duket, domethënë, e pa vend. Pse?
një ekip që është ndërtuar, unë jam këtu para, është ndërtuar duke më dhënë lekët presidentit dhe unë kam ndërtuar një ekip. Një ekip është sot brenda objektivit në Final Four, gjysmë finale të kupës. Më thoni ju çfarë duhet të bëjë një drejtor sportiv tjetër për të ndërtuar një skuadër. Në rast se duhet diçka më tepër, unë e pranoj dhe nuk më duket normale që nga lojtarët e afruar aktivizohen vetëm 2. Sot shembulli i mirë ka qenë Repaj, edhe ndeshjen Ballç. Mund të nuk e di, unë po them që lojtarët emergjencë, shiko, një ekip formohet sepse shumë jo, unë e lexoj. Ti e ke dhënë shkrimin. Unë them vetëm kaq. Shiko pak. Jo, ti jemi shumë. Jo. Shiko, jo, nuk. Jo. Shiko. Po ta bësh drejtorin sportiv i bie do bësh me 4 punë. Unë nuk bëj 4 punë. Unë nuk jam as kameraman, nuk punoj as call center, nuk jam as gazetar. Në djenin time më duket se nga këto 3, 2 i ketë sigurta. Lutem shumë, në rast se keni diçka, më godisni me fakte. Jo pa fakte, unë pranoj çdo gjë. Faleminderit edhe një herë. Ja, ta përfundojmë atë. Po. Ti the që je i kënaqur me paktën me renditjen deri tani. Po je i kënaqur me lojën që është? Jo, nuk shiko mua. Unë thash me renditjen. Më bëre një pyetje dhe unë nuk e përmenda lojën. Jo, po ta bëj pyetjen e dytë. Po pyet, je i kënaqur me lojën. Po më pyeti, okay. I kënaqur me lojën dhe me rezultatet nga janari pas? Në punën që unë bëj, unë e kam përmendur, unë edhe të dalë kampion nuk jam i kënaqur, do shikoj gabimet që kemi bërë gjatë rrugës. Normalisht, si loja, shumë gjëra ka që të lenë që ne duhet të bëjmë një analizë, duhet të shikojmë. Por nuk është e lehtë. Kuptoni, nuk është e lehtë. Edhe diçka të fundit, do të jetë Osmani në të ardhmen si drejtori i Vllaznisë, cila do të jetë ardhmja e tij? Shiko, mua më mbaron kontrata dhe unë normalisht kudo ku kam qenë si futbollist, por edhe si drejtor sportiv, nuk është se më mban kontrata. E thash edhe më përpara, në momenti që nuk e bëj punën mirë, marr çantën edhe ik sepse është një qytet, është një qytet që merr vesh nga sporti dhe nuk të le që ti të bësh gabime shumë. Mbi e thellë në fakt ndaj Vllaznisë sa i shkënjyer dilni nga kjo ndeshje. Po ta shikosh si rezultat, sigurisht që është një rezultat që nuk na pëlqen, sepse është një rezultat me 3 gola, por që po ta marrësh në vazhdimsi është fitoria e parë e Vllaznisë Karshi Dinamo, sepse në gjithë takimet e tjera kemi qenë me 2 fitore, ndoshta kemi shkuar edhe me 3 gola në Shkodër, pikërisht këtu. Ka qenë një pjesë e parë që ka qenë më shumë me rastet pastra për ekipin tonë, që do të thotë nëse do kishim qenë cinik, jo se po bonim një lojë të mirë, nëse do kishim qenë cinik me rastet e Zabërgjës edhe Vilës, ndoshta mund të luanim ne në mënyrën që zgjodhi të luante Shkodra mas golit parë të tyre. Gjithsesi, futbolli i ka prezent gjitha rezultatet dhe përteja asaj, ne sot kishim akoma prap mungesa dhe lojtarët që kanë luajtur Gudjabi apo disa lojtarë tjerë janë lojtarë që nuk kanë pasur minutazhin e duhur sepse vinë nga dëmtimet dhe nuk kanë formën e duhur për të përballuar një ndeshje të fortë siç është ajo me Vllaznin. Profesor, ku gaboi Dinamo sot më shumë sipas jush? Gaboi në e para gaboi më shumë në pjesën e dytë, sepse edhe marrja e golit dytë ishte një gol që mund ta kishim evituar, sepse ishte një veprim individual jo i mirë i mbrojtësit tonë, por që ajo që gaboi ishte starti i ndeshjes, nuk ishte me motivin me për shkak të mungesave, nuk ishin me motivin që kemi startuar në ndeshjet e tjera. Ishte një ndër ndeshjet më të dobta të këtij kampionati që sot Shkodër, profesor, për ju? Unë do të thoja që për pjesën e dytë mund të them që ishte nga ndeshjet më të dobta që kemi bërë. Pse kjo Dinamo ka ndryshe përballë Vllaznisë këtë përballje? Ku 4 duelet e tjera keni qenë ju që keni zgjuar lojën dhe fushën. Sot sikur ja lat terrenin Vllaznisë. Atëherë po të shikojmë, Itodo është lojtar që ka 12 gola bashkë me Zabërgjën, që është goleshtrënuesi jonë kryesor bashkë me Zabërgjën. Sot ka hyrë me një minutazh të limituar. Bregu ka qenë për të bërë stërvitje sot, sepse nuk për shkak gjendjes shëndetësore nuk mund të luante fare, që është lojtari i dytë goleshtrënues tek skuadra, tek neve.
Mungesa e Qefalis, që është një lojtar që organizon shumë mirë nga poshtë lart dhe ka goxha pesh brenda organizimit, sidomos sulmeve tona, edhe ai për shkak të kartonave mungonte. Futja e Gudjamit apo dhe 2-3 lojtarëve tjerë që nuk e kanë gjendjen e tyre optimale fizike, sepse vinë nga dëmtimet. Kjo besoj këto janë disa arsye që sot neve nuk ishim në atë gjendje që kemi qenë në herët e tjera përballë Vllaznisë. Kush do jetë vendi? Ti marrim gjërat një nga një. Ne vazhdojmë të jemi ashtu siç edhe Vllaznia, që i kemi të dyja shanset për edhe vazhdimin e kampionatit dhe të kupës. Meqense ndeshja e radhës është kampionatit, shohim kampionatin se kush do luftoj për të marrë vendin e dytë. Pastaj kur vi radha e kupës, sigurisht do të flasim për kupën. Keni përpara profesor 2 kundërshtarë që në fakt janë luftë për rënje nga kategoria si Laçi dhe Tirana, si shikon? Atëherë, kjo është një pyetje që nuk më takon mua, sepse unë jam trajneri Dinamos. Jo, si shikon përballje me ju, flas, jo. Neve do t'i vlerësojmë çdo kundërshtar që do kemi përpara, dhe nuk mund të themi ne se do qëndrojnë kategori filan ekip apo do dali filan ekip, sepse është një pjesë e ndjeshme, sepse secili ekip ka luftuar gjatë gjithë kampionatit, kështu që nuk më takon mua që të përgjigjem. Faleminderit. Ishin edhe prononcimit që kolegu ynë Kutim Dracini regjistroi pas ndeshjes Vllaznia Dinamo, ku përpos 2 trajnerëve. Këtë radhë ishte edhe drejtori sportiv i klubit Vllaznia, Tofik Osmani, një risi që kishte kohë që nuk fliste për mediat. Në mbyllje krejt shkurt, ajo që kishim në koment pak më herët, por na mbeti pa transmetuar, pa kaluar në monitor, në ekran edhe fotot dhe disa aspekte për talentin Erik Lula, i cili ka bërë provë këto ditë tek klubi spanjoll. Ti mendimin e regjisë, si kolegët e mi Basha dhe Girdani, kjo është foto që Erik Lulej, apo jo Ardit, në klubin spanjoll, aty ku ka qenë në testim, dhe pas saj foto janë edhe disa sekuenca kur Erik Lulej është pjesë e klubit Shpresa, aty ku është trajnuar për 3 vite me radhë. Janë praktikisht këto mosha, janë këto sekuenca ditë që flasin shumë. Ju përgëzojmë edhe për atë koreksin dhe për kushtimin për t'i mbajtur në arkivin tuaj, sepse vlen shumë këto, nëse Lule do të arrijë një ditë që t'jetë në elitë. Janë edhe përfitimet tuaja si klub. Është emocionist. Në rrallë por, është shumë moral në rrallë por, sepse kur shef që elementi që ki punu me te është po ecë për para, thash edhe është emocion i veçantë, por këtu duhet të vlerësohet edhe Akademia Vllaznia dhe gjithë trajnerët që kanë punuar me Erikun, sepse natyrisht, edhe kur bashkëpunimi është i tillë, ju keni thënë shpeshherë kohët e fundit klubi Shpresa ka nisur një bashkëpunim të mirëfillt me klubin Vllaznia, me Akademinë. Po, për ne është kënaqësi me punu për Vllaznin, si çdo ekip. Rasti konkret është ajo që flet shumë. Çdo lojtar ku aq më tepër edhe tek 15 çatësimet që kena 2-3 lojtarë shumë të mirë, do të ofrohen në ekipit Vllaznis. Mësaj në bazë seleksionimeve është ekipi Vllaznis që do pranojë ose jo. Me këtë informacion pikërisht për Erik Lulejn që po testohet në Spanjë, mbyllim edhe për sot emisionin tonë Emocionet e pasndeshjes, u dedikuar tërësisht sfidës Vllaznia Dinamo, e fituar nga Koçiblutë 3-0 me gol të shënuar nga Çato, Dodaj dhe kapiteni Bari me penalti, dhe në tërësi analizuan dhe komentuan dhe ndeshjet e tjera që kanë qenë shumë interesante në ballafaqimet e tyre. Në fund ishte edhe një koment për elementin e ri dhe kryesisht për talentin Erik Lulej që ka dalë nga klubi Shpresa ku drejton Ardit Mani dhe tashmë është pjesë e Akademisë Vllaznia U16 dhe po testohet në Spanjë. Faleminderit Apollon Haxhi që ishit prezent në studio, faleminderit Ardit. Së bashku me kolegët e mi të teknikës, Ensar Basha dhe Florian Girdani, si dhe me teknikun në pultit e Radio Shkodrës, Agim Drejnazi që transmetoi drejt për drejt emision në radio, ka unë Gaspar Marko për shëndetja fundit, ju lutem takim të mërkurin e ardhshme në emisionin tjetër sportiv që quhet Studio Sport. Deri atëherë, mirupafshim.